Ne jemi shumë të bindur që në të njëjtën kohë është një hapësirë që ka një potencial të madh për të transformuar në një kampus të vërtet universitar dhe në shëmbullin e parë të krijimit të një hapësire private dhe publike në dispozicion të studentëve, të të rejave dhe të rinjve, por edhe të talenteve dhe flukseve inovative. Ky është një konkurs që është pjesë e një zinxhiri konkursesh ndërkombëtare që qeveria shqiptare ka përgatitur, ka çelur apo është duke çelur për të vazhduar me programin ton kombëtar të rilinjes urbane, duke këmbgulur në krijimin e atyre shembujve të transformimit urban që në këndvështrimin ton kanë një efekt të jashtëzakonshëm energjizues dhe shërues për realitete urbane të degraduara dhe për komunitete që prej vitesh kanë humbur shpresën. Shembulli më kuptim plot, besoj, ndër shumë shembuj që mund të merren i këtij programi, është nga njëra anë Korça, ku efektet e këtyre ndërhyrjeve po sjellin rezultate të drejtë për drejta në ekonominë lokale, Durrësi, nga ana tjetër, ku e njëjta gjë po ndodh dhe me radhë njësër qytete të tjera.